Qeveria e Kosovës është vënë në përpjekje për të siguruar bazën ligjore për mbajtjen e zgjedhjeve të reja në veri të Kosovës, duke hartuar një dokument që do të mundësonte qytetarëve të komunave shkarkimin e kryetarëve të tyre përmes një peticioni. Grupi punues ka afat një muaj që ta bëjë draftin e këtij udhëzimi administrativ. Faktikisht të përfundojë edhe konsultimet publike dhe mandeti të jetë nga 1 shtatori, si udhëzim administrativ me të cilën mund të referohen qytetarët që kanë për qëllim organizimin e peticioneve apo largimin e kryetarëve, tha ministri i administratës së pushtetit lokal Albert Krasniqi. Ministri i pushtetit lokal tha se me këtë dokument pritet të përcaktohet në rregullat se si të organizohet peticioni, i cili sipas tij duhet të shprehë vullnetin e 20% të votuesve të një komune për të pasur sukses. Zgjedhjet e reja në veri janë pjesë e hapave për uljen e tensioneve që shpërthejnë pasi kryetarët shqiptar që dolën nga zgjedhjet e 23 prillit, të bojkotuar nga serbët, u dërguan në zyrat e komunave veriore me pushtetin e policisë. Bashkimi Evropian kërkon uljen e tensioneve përmes një plani që parashet pezullimin e operacioneve policore në veri, zhvendosjen e kryetarëve të komunave në zyra alternative dhe shpalljen e zgjedhjeve të parakoshme me pismarrje të pakushtëzuar të serbëve të Kosovës.